برانداري تون محمدي لفظريمي الله سبحانه وتعالى مرسي دي بغاتي تتيا تشوفشن بيت واجلن مراض ما استياري من أبو سبيغي من عقيدس الواسطية ذا ندرسي نكالو أربان فيال بر آياتت تتسيلت تريغوين أبو تتسيلت pastrojnë çdo të met dhe çdo cilësi e mangët që nuk i takon dhe me atë cilësi nuk përshkruhet Allahu subhanahu wa ta'ala. Jemi tash te ajeti i 6 me radh ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahu al mulku wa lahu al hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhe me thon Allahu subhanahu wa ta'ala e lartë madhërojnë gjithë çka që ka në qiell edhe në tokë. Për arsye se Allahu subhanahu wa ta'ala vetë ati i takon laft falënderimi, hamdi. Me thonë fjala hamd shumë herë ndoshta përkthehet apo keni lexuar që është falënderim, po normal falënderim gjuhën arabe është shukër. Me thonë shukër kjo është më afër falënderim. Por fjala hamd është diçka shumë më e madhe, do me thonë më mirë është, apo edhe tjetra nuk është gabim, por laft falënderim, dhe kjo është e veçanë për Allahun subhanahu wa ta'ala, për arsye se ai e ka kriju tokën edhe qiellin. E fjala yusabbihu lillahi, do me thonë laft falënderim, Allahun subhanahu wa ta'ala, për arsye se ati i takon laft falënderimi, përse, a vetëm se ka kriju qiellin edhe tokën, për arsye se çdo cilësi e Allahut subhanahu wa taala është e përsosur, nuk ka as pak mangësi. Çdo cilësi tjetër që do të thonë i kanë krijesat, qofshin melekët, njerëzit, xhinët, kanë do të thonë mangësi dhe do të thonë edhe ato cilësi që i kanë pozitive, ato nuk janë fare të përsosura. Prandaj çdo cilësi e Allahut subhanahu wa taala është e përsosur. Edhe çdo emër i Allahut subhanahu wa taala është në atë nivelin më të lartë, të më thonë edhe emnat e Allahu Gjeleshanu jonë të përsosur. Dhe ju sebbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, lahu l-mulku wa lahu l-hamdu. Lahu l-mulku, Allahu Gjeleshanu i takon e tërë prona. Pra ndaj sa mbretri kam pas, kam ndru jetë e kështu me radhë, kur se një ditë gjithë dhëtë ndrojnë jetë përveç Allahu Gjeleshanu, dhe e tërë kjo pronë që ka gjindet tokë dhe qilë i takojnë Allahu Subhanu wa Ta'ala. E shohim këtë fjalën ma, yusabbihu lillahi ma. Në gramatikë kjo fjala ma bën fjalë për ato që nuk logjikojnë. Për arsye se në tokë edhe në qiell, çdo gjë Allahu subhanahu wa taala i bën tesbih dhe e lartë madhron. Qoftë dru apo gur apo pa marr parasysh, prandaj Allahu xheleshanu me këtë fjalën ma i ka mbledh të gjitha. E kur bëhet fjala për njeriu në veçantë, e ka përdoret Allahu Gjeleshanu, men, kjo bon fjalë, për njerëzit, men, kur ju drejtë, ama Allahu e ka përdor ma, dhe me thonë, jo vetëm njerëzit që e lartë falëndërojnë Allahun subhanahu ta'ala, por gjithë shka ka në tokë dhe në qilë, qofshin ato që logikojnë, apo nuk logikojnë, wa hua ala kulli shay'in qadir, për arsye se vetëm Allahu Gjeleshanu, është i plot fuqishëm. Kemi tash di lloj laft falënderimi apo di lloj tesbih. Me thonë kemi tesbih, siç për shembull e ka pru këtu Shekhu Thejmini, et tesbih bilisani l-meqal. Me thonë laft falënderim Allahut subhanahu wa ta'ala që bëhet me gjuhë. Dhe këtu hinë gjithë të me thonë njerëzit edhe gjinët, meleket që janë vetëm musliman. Ato të me thonë e falënderojnë Allahut subhanahu wa ta'ala me gjuhën e tyre, dhe me thonë me gojën e tyre, i bëjnë Allahu subhanahu wa ta'ala tesbih. Kurse të kjo, për shembull, të kjo lloj tesbihu, që thamë tesbihu që bëhet me anë të gjuhës, prej këtu largohen, për shembull, nuk bëjnë pjesë jo besimtarët, për arsye se jo besimtarët, nuk e përmendin Allahun Gjeleshanu, por edhe munafikët nuk bëjnë shumë pjesë, përse, se Allahu në Kur'an për munafikët çka thonë, ولا يذكرون الله الا قليلا اذا الله جل شانه هيبوكريت منافقت نوك e përmendin illa qalila vetëm se pak ka thon Allahu subhanahu wa taala ti ato e përmendin Allahun subhanahu wa taala e pastaj kemi edhe një lloj tjetër tesbihi
Jetë shka shaj, ajo është tesbihu absolut i përgjithshëm. Këtë shka e cekëm më para, që Allahun subhanahu wa ta'ala e lartë madhrojnë, e falenderojnë, e përmendin Allahun gjeleshanuhu, gjithë shka ka në tokë dhe në qilë. Dhe me thonë kemi diloj laft falenderimi, diloj tesbihi, një tesbih që e përdorin besimtarët, edhe një tesbih që e përdorin gjithë shka ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. Ajeti tjetër, dhe me thonë jemi tash të ajetet të cilët thamë bëjmë fjalë për lartë madhërinë e Allahu gjeleshanuhu, për sot shmërinë e Allahu gjeleshanuhu, ku këtu largohet çdo mangësi, çdo emet për arsye se Allahu xhaleshanu është i përsosur. Allahu thot te ajeti tjetër, tebarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira, alladhi lahu mulku as-samawati wal-ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil-mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. I lartësuar me madhështi është Allahu subhanahu wa ta'ala. Tebarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi. I lartësuar me madhështi është Allahu xhalleshanu, i cili e zbriti Furqanin. Çka është Furqani? Furqan është një nga emrat e Kur'anit. Pse ka vënë kjo fjala Furqan? Faraqa. Çka do të thotë faraqa? Do të thonë rënja e fjalës Furqan është me këto tri shkronja, faraqa. Çka do të thotë faraqa? Që e dan apo e dallon hakun nga e kota, besimin nga kufri, të mirën nga e keqja. E Kurani është ai libër i cili i dallon qartë çka është shirk, çka është tauhid, çka është halal, çka është haram, çka është e mirë dhe çka është e keqe. Prandaj Allahu xhaleshanu këtë, do të thon Kur'anin e ka emërtuar edhe me një disa herë e emërton Allahu xhaleshanu Kur'anin si dhikr. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra, dhikr. Dhe me thonë, Kur'anin Allahu Gjeleshanu e mërthonë disa erë si dhikër. E disë tash për shemë më këtu në këtë ajet, edhe i cili edhe është bashkë në surën Furqan, Allahu Gjeleshanu thot i lartësuar me madhështi është Allahu, i cili qka e zbriti Furqanin. Ku i a zbriti? Lëdhi nëzële lë Furqane ala abdihi, abdihi. Pozita, apo qmimi ma i lartë i pengamberi tonë sallallahu aleyhi sallam, është kur Allahu Gjeleshanu e thëret atë me abd. Ku ja zbriti Allahu Gjeleshanu këtë Kur'an? Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe si e emërtoi? Nuk e emërtoi alladhi nazzala al-furqana ala Muhammadin, por thot alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi. I cili ja zbriti këtë libër, këtë Furqan, që është domethënë sqarues, dallues kuj? Robit të tij, alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi. Domethënë ja për Allahu Gjeleshanu, për e kur ka dash për shembull pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, ta livdon apo ta ngrejnë lart, e ka përdor për shembull këtë fjalën abd. Pastaj ke edhe surën Kehf, elhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Do të thonë laft falënderimi i takon Allahut, i cili ja zbriti robit të tij kitabin, librin do të thonë Kur'anin. Pastaj e ke edhe atë kur Allahu xhaleshanu don të tregon apo për shembull lip, si më thon gara apo do të thon sikur se me lip di luftim kur lipin nga mushrikët, çka tha Allahu xhaleshanu, wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati min mithli. Nëse jeni në dyshim për këtë Kur'an që me të vërtet ne e kemi zbrit, ku ja kemi zbrit? Abdit, robit ton, më thon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, atër fa'tu bi surati min mithli. Atëherë nëse do me thoni ju nuk e besoni këtë dhe mendoni që çdo kush mundet këtë me e shkru apo me manipulu, atëherë sjell një spaku, një sure e ngjashme me qenë si ato surët apo si Kur'ani që ja kemi shpallur dhe ja kemi zbritur robit ton. E Allahu Gjeleshanu pasaj, kur e ngriti pengamberin sallallahu aleyhi sallam në natën e Isras dhe Mi'rajit, për sëri dhe me thoni Muhamedi sallallahu aleyhi sallam që Allahu Gjeleshanu e ngriti lartë në biburak, e kësu më ratë, po për sëri nuk fa Muhammed, që ka thot? Subhane alladhi asra bi abdihi lejlen, bi abdihi, dhe me thoni qoftë patmeta, i lartë madhëruar Allahu, i cili e kaloi, apo e qoi, apo e barti, mbrenda natë cilën, robin e ti. Subhane ledhi asra, bi abdihi, lejlen. Dhe me thonë natën ka ndodhe jo. Lejlen minë el-mesgjidil haram, ilë el-mesgjidil aqsa, ledhi barak na haulehu. Dhe me thonë, subhane Allah, që qo dhe me thonë dhe tu Allahu Gjeleshanu e ka përdorë, ka ndodhë me të vërtet, apo ndodhin, diçka
edhe në të më thonë kone për nga meri, sallallahu Allahu alaihi wasallam, po edhe tash diçka që ka ndodh, që ka shumë e pëlqishme të Allahu Gjeleshanu hu është nata. Kur ka zbrit Kurani? Natën e kadrit, së në thush dhe me thonë në kadr, apo kadri, dihe, disa herë dikush thot, kadri është diçka e vleshme, jo gabim është. Kur Allahu Gjeleshanu nuk e ka emërtuar as për nga meri, sallallahu Allahu alaihi wasallam, kadr, por komplet definicioni është Lejletul Kadr, nata e kadrit. Dhe më thonë, ja pra Allahu Gjeleshanu e ka zbrit këtë Kur'an natën. Natën është shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka bo dhe më thonë ibadet, e ka lutë Allahu Gjeleshanu hu. Dhe më thonë natën, Allahu Gjeleshanu e barti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pse ditën, nuk ishë më mirë ditën për shumë njerëzit ta shohin, ja pra me të vërtet po fluturon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i hipër mbi një kafsh, por natën, për arsye se natën shumica e krijesës nuk miren me krijusin, miren me gjumë, me epshet e tire, me qefet e tire. E Allahu Gjeleshanu nuk fle, për Allahun dita edhe nata jonë të barabart, e prandaj qoft ibadeti, qoft dhikri, qoft armatimi, qoft forcimi i imanit, qoft forcimi, shtimi, devotshmëris, nëse natër armatosesh, do më thonë imbush bateriet, ditën të nevojitet 10 orë, kurse natën të shyshje ibadetit mund të nevojitet ni orë për me bo ibadet. Prandaj Allahu Gjeleshanu natën e ka qujtë. O mine lejli, dhe me thonë, qo edhe natën, thot veç falu një, dhe me thonë, na file për ti natën. Prandaj namazi ma i dashur të ka Allahu Gjeleshanu pas farzve është, namazi i natës. Dhe me thonë, ja pra Allahu Gjeleshanu, edhe tu e ka emërtu për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem, abd, për arsie, se Allahu Gjeleshanu me këtë emër, me këtë abd, me këtë rob, donë që për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem, edhe e ka ngritër shumë lartë. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam një hadith të vërtet, më erë Gjibrili dhe më tha, më ka dërguar Allahu Gjeleshanuhu me të pitur ti, qka donë me qenë, i dërguar mbret, apo i dërguar edhe ropë t'jesh. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam thot, shikova Gjibrili në qka do të më thot. Gjibrili i dha shenjë që t'lutet për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe të bën dua që t'jetë i dërguar dhe ropë i t'jesh, e jo i dërguar dhe mbret, edhe i thash Gjibrili du me qenë i dërguar i Allahut, edhe rob, mos me qenë mbret. Dhe më thonë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka zgjedhë që në fillim të jetë i dërguar i Allahut Gjeleshanu, po të ngele, do më thonë rob, të ngele, do më thonë abd, jo do më thonë të jetë i dërguar edhe mbret. A kemi të dërguar edhe mbret? Kemi, për shembull Sulejmani alaihi salam ka qenë i dërguar edhe mbret. Po ashtu edhe babai i tij Daudi ka qenë do më thonë i dërguar edhe mbret. Po ashtu do më thonë ka pas edhe profetë tjerë që kanë qenë të dërguar dhe kanë pas do më thonë poste mbretëri e kështu me radhë. Edhe tu Allahu Gjeleshanu, dhe me thonë, fe auha ila abdihi ma auha, me thonë në surën, edhe këtu është surën Nejm, ku të regonë Allahu Gjeleshanu dhe bëtë fjalë përsëri për natën e Isras dhe Mi'rajit, ku thotë Allahu Gjeleshanu, fe auha ila abdihi ma auha, dhe ishpalli robit të ti atë që deshi Allahu Gjeleshanu. Ibn Qayyim el-Jauziyja, Allahu më shiroft, ka thonë një varg, një resht, edhe shumë interesant, është thotë, Herebu min e rikki ledhi khuliku lehu wa bulu bi rikki nefsi wa shejtani. Shumë prej njerëzve ikën thot, pirobrimit për të cilin jenë kriju për të me qenë ropë të Allahut dhe u sprovun që të jenë ropë të nefsit dhe të shejtanit të njetën edhe të nkohën e tire. Herebu min e rikki ledhi khuliku lehu wa bulu bi rikki nefsi wa shejtani. Më thonë sa prej njerëzve ikën nuk deshin me qenë ropë për të cilin i ka kriju Allahu Gjeleshanu. E ku shku më pasaj, u sprovun, thot, që t'jen rob të nefsit, dhe me thot, të nefsit të tire, edhe të shejtanit. Pra ndaj, Allahu Gjeleshanu, thot, me një jetot, e tharajte me një teha dhe ilahehu hawahu, fe e dallehu Allahu ala ilm, a nuk e sheh për shemë atë person, i cili e mur si zot të ti cilin hawahu, qefet dhe dëshirat, epshet e tia që jonë, dhe me thonë, trupërore. Shumë prej njerëzve epshet e tire, dhe me thonë, i ka një loj si zot, si krius. I shkon ati mendja për shemë, për me ble diçka, ndoshta nuk i ka aparat, edhe ai për shembull bën çka don, thotë un patjetër me i plotsu dëshirat e mia. Përse? Thotë se për arsye se një herë jetojmë. Edhe ai mendon se i ik diçka e mirë pikë kësaj bote, kinë se i ka shku atij ton jeta atij kot. Pse me jetu, pse mos, domethënë mos me u kënaq, pse mos me jetu ashtu siç duhet? E pse? Domethënë që mundet njeriu të jetonë për shembull, siç ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mjafton për birin e Ademit disa kaçita për shembull, ka qita ushqim, vetëm ta dreton korizin e tim. Njafton për atë, dhe me thonë, nuk është dhe me thonë ushqimi diçka tjetër, për asje se Allahu Gjeleshanu, nuk na ka kriju që me, dhe me thonë, me hangu ushqim, por ne hangu ushqim, dhe me thonë, që të jetojmë. Li e kune, li le alemine, në dhira.
تويش بيقوم خلق كل شيء فقدره تقديرا دبثون الله جل شانه ككري وجدجو ذي يكاظون جدو سندت أتماسن ذي أتنفوين شيء نفويت أذن توق الله جل شانه كل شان شيء ثب بقدر معلوم أذا شيء كل أزبرت الله جل شانه توكس يا أزبرت أشتو دبثون ساكا دبثون نفوي ndoshta ne shohim disa herë është bo vërshim dikun tjetër, por shohim se ndoshta dikun tjetër ka qenë dobia shumë më e madhe e ati shiut, qikara, apo diçka për shembull, diçka tjetër. Prandaj, përse Allahu Gjeleshanu na tregon dhe e mërton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me titull abd, dhe ne kur e ndëgjëm se edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe ai pas ka qenë rob, një lloj sikur se ne, çka ndodhëm? Atëherë ne shohim që vallaki Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vërtet profeti i Allahut, por ai të njëjtën kohë pas ka qenë rob, njëllë sikur se një njeri, ne mund të ta dona atë shumë, mund të ta përqafojmë atë, mund të domethënë të ndihmojmë parasysh se edhe ai është rob, njëllë sikur se ne. Prandaj edhe Allahu xhaleshanu, siç tregon në surën Kehf, ajeti i fundit, qul innama ana basharun mithlukum. Thuaj njerëz, se edhe unë jam një njeri, një lloj sikur se ju. Çka kam tepër? Juha ilayya. انما الهكم اله واحد por un çka kam tepër un kam tepër juve e kam kët shpallje mu më vjen shpallja nga Allahu xhalleshanuhu se zoti juaj krijuesi juaj është Allahu xhalleshanuhu pasaj ti vazhdon faman kan yarju liqa rabbi faly'amal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada dhe ajti li dhe me thonë don që në ditë të takon Allahun Gjeleshanu, të shikon Allahun Gjeleshanu në gjenet, letë punën vepra të mira, dhe me thonë vepra të mira janë ato vepra që ka porosit Allahu Gjeleshanu, që ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe në ato vepra mos shoqëron dikon tjetër pos Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj dhe me thonë kërëshohim njësë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë rob, njëlloj sikur se ne qemi rob, nashtohet edhe më tepër dashuria me dash atë pejgamber sallallahu alaihi wasallam sa ai do me thonë edhe ai ka qenë njeri sikur se ne por ja sa e ka adhuruar Allahu xhaleshanu sa ka bë doa për umetin e tij do me thonë pas kemi qenë ai edhe ne në atë mënyrë në atë qenje njerëzore një lloj por ai ja do me thonë sa pas ka bë doa për umetin e tij sa e pas ka dash umetin e tij do me thonë sa ka sakrifiku për këtë fe dhe ton jetën ja ka kushtuar kësaj fe dhe kur nuk është hakmar për veten e tij por vetëm se për fen Allahu xhaleshanu se ai ka jetu për Allahun subhanahu wa ta'ala. Ajeti tjetër ku Allahu xhaleshanu thot mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'hu min ilah idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum ala ba'din subhanallahi amma yasifun alimul ghaibi wash-shahada fata'ala amma yushrikun. Allahu xhaleshanu në këtë ajet domethënë janë këto ajetet që bëjnë fjalë për jo mangësinë e Allahu xhaleshanuhu, por bojnë fjalë që do të thonë kur bojnë fjalë për jo mangësinë e Allahu xhaleshanuhu, të njëjtën kohë bojnë fjalë për sasmërinë e Allahut, cilësive të Allahut, edhe emrave të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj thot Allahu xhaleshanuhu, "Mattakhadhallahu min waladin." Mattakhadhallahu min waladin. Allahu xhaleshanuhu kur nuk ka marr ndonjë fëmijë, do të thonë që ta konsideron atë si fëmijën e tij. وما كان معه من اله ذكر nuk ka pas një zot tjetër bashkë me Allahun xhelleshanu veç Allahu xhelleshanu ka qenë mattakhadha Allahu min waladin idhan çka thot idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa atëher sikur kjo tokë kish edhe zot raqer atë thot sicili zot do ta merrte atë që e ka krijuaj idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa e pastaj wala ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yasifun do të thotë çka thot Allahu qoft patmeta subhanallahu qoft patmeta Allahu nga gjitha këto trillime dhe nga gjitha këto iftira që tjerë që bëjnë kush pra që futet që Allahu xhaleshanu i përshkruajn djalë apo mushrikët do të thonë fillim të islamit çka i përshkruajnë Allahu xhaleshanu kushtojnë në fëmijët e Allahut melekët i konsiderojnë kësë janë vajzat e Allahut subhanahu wa taala apo siç veprojnë që futet me Uzeirin që e konsiderojnë si gjallë të Allahu Gjeleshanu. E thotë Allahu Gjeleshanu që unë e kur nuk këmarë diken me qenë, dhe me thonë ajë si birjen, si djallim, por asë që ka pas kryus tjetër me Allahu Gjeleshanu, kër e ka kryu këtë, dhe me thonë gjithësi. E atërë thëtë si kur të kishë pas diqka të tilë, si cili zot dhe të mirë të atë që e ka kryu. E pas taj, wala ala ba'duhum ala ba'd. Edhe atërë, si cili dhe të përpiqe, si cili zot, si kur të kishë më tepër se një zot, një Allah,
Si cili prej atyre zotave dhe të përpiqe që si sa ma te për të ketaj, ma te përse tre katë qilë, e kështu më radhë. E pasaj Allah e thotë, subhanallah, amma jesifun, qoftë dhe është patmeta Allahu Gjelleshanu, nga të gjitha këto iftirat që janë veshin Allahut, ato dhe me thonë që nuk e adhurajnë atë subhanahu wa ta'ala. Alimi l'gajbi wa shahade, fe ta'ala amma ju shirkun. Allah është alim i gjithë ditur. I kuj? Alimu l'gajbi. Para fillon Allahu Gjeleshanu me gajb. Qka është gajb? Gajb është e që nuk e shëhë askush. Përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Vetëm Allahu Gjeleshanu e din atët të fshehtën. Pa marë parasish ku ndodhën, brendësin e detit, në dhe me thonë në ersin e madhe, në në tokë, në në qilë. Allahu dhe me thonë i din edhe gjojët e fshehta. Ua shahade, gjojët që ndodhin dhe me thonë shfaq, hap, hap tazi që ndodhin. E Allahu i Gjeleshanu din edhe ato që ka ndodhin fshehurazi, edhe ato që ndodhin hap tazi. Feta'ala Allah, feta'ala amma ju shirkun. Qoft i lartësuar Allahu Gjeleshanu nga gjdo loj shirku që këto dhe me thonë të tjerët janë veshin Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë, këthejmi për sëri kur thotë, wa ma kane ma'hu min ilah, dhe me Allahun Gjeleshanu kër e ka kriju tokën dhe qilin nuk ka pas zot tjetër për arsije, se njëri që ka dhe thonëte, njëri dhe thonëte, unë e du për shemëll që ta marë dilin se unë e kom kriju. E pasaj qëtë i thonë të unë e du hanën, e pasaj qëtë i thonë të unë e du që dili të lindë nga perendimi, qëtë i thonë unë du që dili të lindë nga lindja, apo nga veriu, apo nga jugu, e kështu më ratë. E atëje që ka thotë Allahu Gjeleshanu, wale ala ba'du ma ala ba'd. Edhe atëje që ka do të kishtë të përleshje se, dhe me thonë zotë, është dhe me thonë edhe krijetar, edhe sundues. Edhe nëse ka ma të përsundues, që ka bëjnë, si cili donë të përpichet dhe delte teritori i tjetrit. E atëherë, nëse kish për shembull më tepër se një Zot, për shembull tu shehu themin Allahu më shiroft, ka pru një shembull thotë, e atëherë a nuk kish mundësi nëse jo ndi të ketë domethënë një farmos marrveshje, përsëri thotë jo, se ai i cili ketë domethënë një marrveshje dhe çka im punë të mirë, thotë jo, se ai i cili lip marrveshje dhe pajtim, ai në atë moment tregon dobësi e Allahu Xhelalu nuk tregon dobësi, se kur do domethënë kur ka luftë, ai i cili lip paqe, ai është më i dobët. E atëherë nëse zotrat janë të fuqishëm, asnjëni prej atyre do të thonë nuk lip me pas marrveshje, me pas paqe, atëherë shkatrohet toka edhe qilli. Por nëse njëri prej tyre thotë hajde të ketë një pajtim, atëherë ki në atë moment tregon dobësi. E Allahu Xhelalu është ala kulli shay'in qadir. Allahu Xhelalu është i plot fuqishëm. Tu për shembull Allahu Xhelalu thotë fala tadribu lillahi al-amthal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Edhe kjo ajet është me vërtet shumë interesant. Ku Allahu Gjeleshanu thot, fela të dhribu lillahi l'emfal. Shembuj tjerë, mos i bini Allahu Gjeleshanu, apo mos e përshkruni Allahu Gjeleshanu me dikon nga kryesa e ti. Fela të dhribu lillahi l'emfal, inna Allahe ja'lem, wa entum la ta'lemun. Për arsije se Allahu din dhe ju nuk dini, qka nuk dim ne? Allahu Gjeleshanu mos i përshkruni të njajshëm. Përse, kemi thonë për shemëll, lejse ke mithlihi shej, wa hua semiu al-basir. Allahu Gjeleshanu nuk i përndjan askush, lejse ke mithlihi shej, apo si Allahu Gjeleshanu nuk është askush, wa hua semiu al-basir, dha i është gjithë dëgjues dhe gjithë shikues. Pasaj kemi thënë, thotë Allahu Gjeleshanu në Kur'an, wa lem jekun lehu kufuwen ehat, dhe me Allahu Gjeleshanu nuk është askush i barabartë. Hel ta'lemu lehu semija, ku thot Allahu Gjeleshanu, dhe adin diko që është injajshë me Allahun, dhe me thonë nuk është kush injajshë me Allahun. Pra ndethet Allahu, fela të dhribu lillahi l'emthal, dhe mos i sjell një shembul Allahu të Gjeleshanu, dhe me thonë Allahu Gjeleshanu, apo duarat e Allahu Gjeleshanu jonë në këtë form, apo zbrit që Allahu Gjeleshanu në qilin e dinjas është në këtë form, apo lartësimi dhe qëndrimi Allahu Gjeleshanu në bjarsh është në këtë form, apo sitë Allahu Gjeleshanu jonë në këtë form. Pse? Se Allahu që ka thot? Inna Allah ja'lem, wa entum la ta'lemun. Për asijës i më basi, ju qka dini? Allahu Gjeleshanu do në të rigon neve, se ju e dini mirë, se me Allahu askush nuk është i barabart. Allahu Gjeleshanu askush nuk i përngjajt. Këtë dini ju. Por thot ju nuk e dini se si duket si është Allahu Gjeleshanu. Për arsye mos i sjellni Allahut Gjeleshanu shembuj. Por në disa ajete Allahu Gjeleshanu thot, për shembull këtu kur ju ka drejtuar Allahu Gjeleshanu mushrikëve dhe thot, "Fela taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Mos i sjellni Allahu Gjeleshanu të përngjajshëm për arsye se duke e ditur.
Çka do në thot ki ajet? Ki ajet do me thonë kuptohet nëse lexon pak më lart, ku Allahu Gjellëshanu thot, ja e juhën nas, u ubudu rabbekum u ledhi khalakakum, u ledhina min kablikum, në allekum të tekun. Aju njerës, adhuronja vetëm Allahum, vetëm Zotin i cili ju ka kriju juve, edhe atë tjera që kanë qenë para juve, që edhe më tepër të jeni të devoqëm. Pastaj, alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'aloo lillahi andadan wa antum ta'lamun. Domethën Allahu është ai i cili e bëri për ju toka, domethën që të jetë e rrafë dhe të jetë domethën sikur se më qen shtrat edhe dishek. Dhe e bëri qiellin domethën sikur se më qen kulm. E domethën nga qielli zbriti ujë, domethën e zbriti shiun. E nëpërmjet atij shiu domethën lulzoi toka dhe dul nga toka bereqet e kështu me radhë. Domethën riskan lekum, që tjetë domethën risk për të furnizu ju. Fela të gjalu lillahi endaden wa entum ta alemun. Pra ndaj, pse po i përshkruni Allahu Gjellëshanu shoku në uluhije, në tauhidin e adhurimit. Kurse ju e dini se Allahu është ju ka kriju juve. Dhe me thonë, praktu Allahu Gjellëshanu kur thot, dhe mos, dhe me thonë, fela të gjalu lillahi endaden, dhe mos bani edhe dikon tjetër, ju drejtojtë Allahu Gjellëshanu mushrikëve të Mekës, dhe mos bani dikon tjetër të ngjajshëm me Allahu Gjellëshanu mu, kurse ju e dini. Qka dini? Kurse ju e dini se Allahu Gjellëshanu ju kryo juve. E përse ju i adhuroni atë zotrat, që janë rreth Kabes e mrenda Kabes, kurse ju e dini dhe do me thonë vetë e deklaroni se Allahu kryo juve, Allahu jep shpirtin, Allahu jep e merë shpirtin, do me thonë ju e dini mirë dhe e pranoni të uhidur rububije, do me thonë të uhidin e zotimit, kurse përse atëheri përshkruni Allahu Gjellëshanu shok dhe ortak në të uhidin e adhurimit. Do me thonë kur bëhet fjalë ku thotë Allahu Gjellëshanu, përse Allahu ti përshkruni shok pasi që ju e dini, dhe me thonë bëhet fjalë për atë diturin që ju e dini, se Allahu u krija juve, Allahu është krijuesi, furnizuesi, e atëherë pse po i përshkruni shok në tauhid dhe adhuroni të tjerë. E këtu për shembull kur Allahu Gjeleshanu kur thotë, فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالِ إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Dhe me thonë mos bëni, mos e përngjajsoni dikënd me Allahun Gjeleshanu, për arsye se Allahu din dhe ju nuk dini. Dhe me thonë, ne nuk dim, ne dim dhe me thonë si emërtohen cilësit e Allahu Gjellëshanu, për ne nuk e dim për shembl të mëmë, si e kryoj Allahu Gjellëshanu, Ademin a.s. Me thonë, ne dim madhërin e Allahu Gjellëshanu që është ma madhështori, por dhe me thonë cilësit e Allahu Gjellëshanu si duken, ne nuk e dim. Këtu është ajeti tjetër dhe këtu në këtë ajet bëjnë fjalë 5 gjëra që kanë qenë në të gjitha shëriatet. Dhe me thonë thuaj qoftë prej Nuhit a.s. edhe deri dhe me thonë të pengamberi sallallahu a.s. Këto 5 gjëra kanë qenë dhe me thonë kur nuk kanë ndryshu. Thotë Allahu Gjellëshanu, Kull innama harrama rabbi el fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghja bi ghajri l'haqqë. Wa an të shriku billahi ma lem ju nëzil bi sultanen, wa an të kulu ala Allahi ma la ta'lemun. E para, kul inna ma harrem rabbi el fawahish, thuaj që Allahu Gjellëshanu i ka bo haram el fawahish. Në Kur'an, kur të këtë fjala fahishe, bëhet fjal për zinan. Dhe qka? Për homoseksualitetin. Dhe me thonë, për zinan, qka është zinaja? Kur fillohet fjala për zinaja, dhe me thonë, tu kur ka kontakt një mashkull me një femër që nuk i lejohet me atë femër, dhe me thonë, të ketë kontakt, dhe me thonë, nuk i lejohet ose të martohet fillimisht me atë femër, ose dhe me thonë, marrëdhënie jashtë martesore, dhe me thonë, jashtë akurorës, to kjo, dhe me thonë, kësaj i thonë zina. Por marrëdhënie burr me burr, kësaj nuk i thonë gjuhën arabe e zina, por kësaj i thonë el liwata, me tamfum, el liwata. E prandaj kur bëhet fjala fahishe në Kur'an i ka domethën për qëllim këto dia. El liwat domethën çka është marrëdhënia burr me burr, edhe e zina burr me grua që nuk i lejohet me atë grua të ketë marrëdhënie domethën, po as që ndoshta nuk i lejohet me atë grua edhe të ta martone për arsye se është ndoshta nga të afërmit e tij. Domethën Allahu Xhelalushanu e ka bëu haram el fahishe, e ka bëu haram zinan. Prandaj në Kur'an çka ka thonë Allahu? Wala taqrabu zina innehu kana fahisha. Mos i afroni zina se ajo ka qenë fahishe. Dhe me thonë, shumë herë e përdorin edhe dhe me thonë, edhe ka ndodhe ma përpara, por ndoshtë edhe tash, por ma herët, ma shumë është përdorin dhe me thonë, i ka thonë grave fahishe. Kur dhe me thonë, dhe një gru nuk ka qenë e sinqert, i ka thonë fahishe.
E tash më thon, tamam bëhet fjalë këtu, do më thon se fahishe, i thon zinaz. Mos i afroni zinaz, për arsye se ajo ka qenë fahishe. Do më thon punë e ligë dhe punë më e fliqet në Islam është zinaja. Edhe liwati, çka ka thon Allahu xhaleshanu për këtë liwat, do më thon marrëdhënie mashkull me mashkull, thot Allahu ata'tun al-fahishata. Kur i drejtohet poplit të lutit, thot ju a e veproni këtë fahishe? Do më thon ju bëni diçka të fliqet shumë. Do më thon kur bëhet fjala në Kur'an për fahishe, është fjala dhe dhe më thonë për amoralitet, dhe më thonë është fjala për zinan dhe homoseksualitetin, dhe më thonë marrëdhënia burë me burë. Edhe këtë dhe më thonë Allahu Gjellëshanuhu e ka ndaluar edhe në shëriatet e të gjithë të dërguarve të Allahu Gjellëshanuhu. E dita dhe e treta është wel ithme wel bëghje bi gajri l'hak. Qka thë ithëm? Në të gjithë kohrat e profetve kanë qenë mëkatet e urejtura të ndaluara. Të bëjsh mëkate, ka qenë ndaluar. Në cilën do koqoftë, edhe në kohën e Ademit alayhis salam, mëkatet kanë qenë të ndaluara. Do të thonë edhe në shariatin e atij, se në shariatin e Ademit alayhis salam ka me të vërtet diçka që nuk kanë shariatin e Nuhit. Do thonë shariatin e Ademit ka janë martu për shembull. Si kanë lindë ato, ndoshta nuk kanë lindë ato çift. Do thonë kur kanë lindë çift nuk janë martu çift, por do thonë ka pas distancë që janë martu, do thonë vlla, do thonë me një motër që kanë lindë një vit para apo një vit më vonë. Do thonë kjo ka qenë lejuar në shariatin e Ademit alayhis salam. Dhe Allahu Gjeleshanu në përmjet kësaj martese nuk ka shpikur smundje kësumë, ose Allahu e dhe me thonë e kaliu. Por në shëriatin e Nuhit a.s. e kësumë kjo gjosh e ndaluar. Me thonë nja pra shëriatit, por mëkatet kanë qenë, dhe me thonë edhe në kohën e Ademit a.s. mëkatet kanë qenë të urejtura. Dhe me thonë Allahu Gjeleshanu i ka bo haram. Inna ma harra me rabbi el fawahish. Fjallën fahish e shpjegun. Ma dhahara minha wa ma batan. Dhe me thonë qofta jetë dhe me thonë që bëhet haptazi. Dhe me thonë tash tuaj, dhe me thonë si të punë, të fliqëra ndoshta po bën edhe shumë hapur azi, dhe me thonë, nuk bon që jënë bon, dhe me thonë, ma herët, ku sado ka pas morale, jënë frigu njerëzit, jënë turpru, edhe kur kam bo diçka të ligë, diçka të fliqë, nuk kam bo parasive të njerëzve, tash, dhe me thonë, aj, do shta e merë qëfë dashnore, e kështu me rath, apo pa marë parasish, e ka, apo nuk e ka atë fejut, para njerëzve, dhe me thonë, po puthen, e pas taj e del edhe ma teper, dhe me thonë, to para disa viteve, nuk jënë bo, dhe me thonë, hapur azi. Para sheshit njerëzve, tash po bëhen hapurazi. Po Allahu Xhaleshanu çdo fllicire ka ndaluar, pa marr parasysh, bëhet ajo hapurazi apo fshehurazi. Mos thot dikush që valla po bara është, por nëse e bën fshehurazi besoj që mëkati nuk është, do të thonë nuk ka mëkat. Një lloj ka mëkat. Dash hapurazi, dash do të thonë fshehurazi. Po çka është dallimi? Dallimi me vërtet është i madh. Se ai që bën do të thonë mëkat fshehurazi ka shancë se ai të pendohet para Allahu Xhaleshanu dhe shanca më e madhe është që Allahu Xhaleshanu më ia fal atij, do të thonë ditën e gjykimit. E me i thonë që dhe me thonë nja pra unë të fshehë ati para dhe me thonë në dinjo dhe unë të afali tash. E ai cili bon mëkate hapur azi, ai do të ketë probleme dhe me thonë ditën e gjikimit, pra si se edhe njerë shumë e ka pa dhe ai ka bon dhe me thonë, faktikisht u ka talë në madhënine Allahu Gjeleshanu. Dhe me thonë sikur se ki nuk jep pespare dhe nuk i firgojtë Allahu Gjeleshanu dhe bon mëkate hapur azi. Haptas dhe me thonë, në sheshin njerës dhe bon mëkate. Por Allahu Gjeleshanu të dhja i ka ndalu, të dhja janë haram. Por, dhe me thonë, pasojat e ati që banë mëkate haptazi, janë shumë më të mëdhaja se pasojat e ati që ka i banë, dhe me thonë, fshehurazi. Por, edhe ai ka bo gjina, edhe ki tjetëri, dhe me thonë, ka bo gjina. Prandaj, Allahu Xhaleshanu të dija i ka ndalu. Mëkatin e ka, dhe me thonë, këtë fahishen, dhe me thonë, pun të liga, të fliqura që i cekin në zinaja, i kanë ndaluar, domethënë pa marr parasysh në çfarë mënyre dhe ku bëhen ata. Wal ithma wal baghya bighayr al haqq. Fam edhe gjinahet, Allahu Xhaleshanu i ka ndaluar, i haram janë gjinahet. Pa marr parasysh në cilën kohë dhe në cilën vend dhe në cilën shariat dhe në cilën shekuj. Wal baghya bighayr al haqq. Çka është baghya? Fjala baghi domethënë është kur dikush i shtypën të tjerët. Wal baghya bighayr al haqq. Domethënë pa kur far të drejtë. Me i shtyp të tjerët pa kur far të drejtë. E atëherë mos mendon dikush se ka dy lloj shtypjesh, shtypje me drejt, me shtyp të tjerët me drejt dhe shtypje pa të drejtë. Jo, po Allahu Xhaleshanu do të thonë kur e ka përdor me shtyp të tjerët pa kur far të drejtë, do të thotë që secili që i shtyp të tjerët nuk ka të drejtë. Prandaj e ka përdor Allahu Xhaleshanu wal baghya bighayri al haqq, me shtyp të tjerët pa kur far të drejtë. Prandaj nuk do të thotë se ka dy lloj shtypje. Dhe dilloj diktatura është diktatur me drejt dhe diktatur pa drejt, por dhe me thonë të gjitha diktatura dhe me ishtip të tjerët, ato janë të gjitha dhe me thonë pa kur far të drejte. Me thonë kjo ishte e dita dhe e treta. Dhe me thonë gjinahet, e dita, edhe shtipja të tjerëve e treta. Dhe me thonë thamë 5 gjëra që janë kanë qenë të ndaluar në të gjithë shëriatet. Wa entushiriku billahi ma lem junez zilbihi sultan.
edhe me i përshkruar Allahut Gjeleshanu shok pa kur far argumenti. Pse Allahu Gjeleshanu e ka cek argument? Për arsye të krishterët, edhe qif, dhe më thonë të krishterët, edhe këto qifutët, kur konsiderojnë qoftë Uzerin, qoftë Isaun alayhis salam, kur i konsiderojnë dhe më thonë si djem të Allahut, Allahu Gjeleshanu thot mos u besoni atyre se ato nuk fanë kur far argumenti. Nuk ka argument qoftë në Biblën që e ka zbrit, e ka shpall Allahu Gjeleshanu Injilin. Qoftë në Teurat, e kemi fjalën për ato që e ka zbrit Allahu, jo për ato që janë tash. Do të thonë që Allahu Gjeleshanu do më na tregu neve që jeni të sigurt, nuk ka kur far argumenti, qoftë çifutët, qoftë do të thonë atë Injilin që e kam zbritun apo në Teurat, nuk ka argument që do të thonë unë e kam do të thonë Isaun, do të thonë si është do të thonë kinë se është djali im. Shumë do të thonë prej njerëzve, subhanallahu, që çka ima, do të thonë këto çifut të krishterët kanë do varianta. Shumë edhe prej muslimanëve nuk e kanë ditë para disa ditësh kanë thënë është festa e babës. Jo, nuk thonë diçka që e kanë festu, por qoftë fëmija i kanë uru babës diçka, do të thonë festa e babës e kështu me radhë. Nuk është qëllimi do të thonë festa e babës, por këto e kanë qëllimi kinse Isa u është lartësu tek Allahu Gjeleshanu, tek babajti. Ne besojmë që Allahu do të thonë e çoi Isaun alayhis salam, e çoi lart, e ngriti në qiell. Por do të thonë këto çka thonë festa e babait. Por ku është qëllimi, këto çka e kanë qëllimin kinse do të thonë ja pra do të thonë Allahu, do të thonë këto si e besojnë Zoti i tyre e ngriti djalin e tij pranë vetit, dhe çka festa e babait. Edhe shumë prej muslimanëve nuk e din festa e babait ose prej fëmijëve të muslimanëve që kanë mësuar në shkollë, se në shkollë nuk jo tregojnë thonë, hoj tash do të thonë fat ata, edhe kthehen vinë fëmijët të shtëpi apo edhe pse do të thonë ndodhin ndoshta në ato ditët kur nuk është festë, jo ndodhin ato ditët që ishte do të thonë ditë shkolle. Edhe do të thonë vinë te babaja festojnë që sot është festa babait, ndoshta i blinë dhurata kështu më radhë, ai i thotë fëmijëve faleminderit, ndoshta edhe i puth që to ndon, a nuk e din fare se ku është qëllimi. Normal, Allahu Gjeleshanu thotë edhe me i përshkruar Allahu Gjeleshanu shok dhe ortak, ma lem një nes zilbi sultan, që Allahu s'ka sjell asë një argument që ai ka dhe me thonë djal, apo ka shok, apo ka ortak. Dhe me thonë kjo është e katërta, a e pesta, edhe kjo është diçka shumë interesant, wa en te kulu ala Allahi ma la ta'lemu. Edhe kjo është ma e rezikshmja që duhet muslimon me pas kujdes, shka dhe me thotë, dhe mos janë veshni Allahu diçka, qka ju nuk e dini se ajo i takon Allahu Gjeleshanu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ne kët çka hin, do të thon thuaj diçka. Kinse për shembull, subhanallahu, siç e kanë për shembull qoftë çifutët, qoftë krishterët, kinse Allahu Gjeleshanu pasi që e ka kriju tokën edhe qiellin, edhe dikush subhanallahu ndoshta prej muslimanëve se besimtarët kanë dije, por ka prej muslimanëve që nuk kanë dije, edhe mendojnë ato me të vërtetë se ditën e shtunë apo ditën e diellit Allahu Gjeleshanu pas krijimit të tokës dhe qiellit ka pushu. Subhanallahu, kjo është shirk, edhe kjo është prej gjinahëve të mëdha. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. E këtu çka hin këtu? Këtu hin në këtë grup edhe diçka tjetër. Çka hin për shembull? Këtu për shembull hin me e mohu dhe me kundërshtu të qartën. Çka është me e mohu dhe me kundërshtu të qartën? Allahu Gjeleshanu shumë qartë i thot iblisit, përse nuk i ra në sejtë Ademit, që unë e krijova atë me të dy duarët e mia. Kjo është e qartë. Ta kundërshtojsh dhe ta mohojsh të qartën, është të thuash për Allahun Gjeleshanu, e në të kulu ala Allahi ma la ta'lemun. Të thuash për Allahun Gjeleshanu atë që nuk e din. E në të tuhin ajo. Ta kundërshtojsh apo ta mohojsh të qartën. Allahu qartë të regon, edhe në ajetet të Kuranit, edhe shumë në hadithe, edhe dhe me thonë edhim, dhe me thonë hadithin e ditën e mahsherit, kur dhe qkaj njerëzit të Ademi a.s. dhe thonë, ora dem ti e babajon, qka pastaj? Ti të krijoj Allahu me të diduarët e tia, në dërmjetë soti. E me thonë që të diduarët e Allahut, nuk jonë të diduar, po është fuqi, kjo është një loj, si kur se me folë për Allahun Gjeleshanuhu, pa dije dhe me invesh Allahu Gjeleshanu diçka që ka nuk i, që ka nuk, dhe me thonë, me atë që ka nuk përshkruat Allahu Subhanahu wa ta'ala. Dhe me thonë, ta mohojsh, apo ta kundërshtojsh të qartën, hinë në atë grup një loj, si kurse të thuash për Allahu Gjeleshanu hu, diçka që ka nuk ke, dhe me thonë, ti fare dije. Me janë ndryshu, dhe me thonë, faktikisht me janë ndryshu, dhe me thonë, asaj kuptimin. Apo dhe me thonë, kjo do të thonë ditë tash, me do të thonë me ja ndryshu kuptimin e asaj që ka thonë Allahu subhanahu wa taala. Me ndryshu komplet fjalën. Allahu xhelleshanu thotë
edhe tash me të vërtet vim elham besa kemi edhe kohë pak vim te cilësia tjetër e Allahu xheleshanu që Allahu xheleshanu qëndroi u lartësua dhe qëndroi mbi arsh kjo është cilësia Allahut por disa të tjera domethënë faktikisht e ndryshojnë komplet këtë domethënë që këtu kanë devijuar nga akidja ahli sunetit dhe xhamatit siç është domethënë akidja e sharit dhe gjithë domethënë çka janë të ngjashëm tash një temë tjetër është istiwa ullahi ala arshihi qëndrimi i Allahut xhelleshanuhu mbi arsh mbi fronin e tij dhe tu shejhul islam për këtë cilësit Allahu xhelleshanuhu dhe kjo lloj cilësi Allahu xhelleshanuhu nuk bën domethënë fjalë te emrat e Allahut por bën fjalë ku te veprimet e Allahut subhanahu wa taala për këtë domethënë ka pru shejhul islam ibn taymije 7 ajete ajeti parosh إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش زوتي يو أيش الله إتسيلي إكريوي تشيلرات إذا توكن مبرندا جاش ديت ذا إي باستاي ولارتسوا ذا تشندراي بي عرش عرش بيغامري صلى الله عليه وسلم dhe me thonë, si që duket aj arshi, prej qka është indërtuar, as ajete dhe as hadithe, dhe me thonë, ne nuk kemi, dhe me thonë, që me përshkru arshin atë fronin e Allahut, subhanu e tala. Shumë herë përkthehet arshi, dhe me thonë, edhe si serir, nëse e përkthen shqip, dhe me thonë, fjallën serir, dhe me thonë, i vinë kuptim, dhe me thonë, si kurse kauq, apo dhe me thonë, si që me qenë, dhe me thonë, fotele. Por arshi është krijesa më madhështore e Allahut xhelleshanuhu. Arshi e izolon dhe e mbushtjell qillrat dhe tokën dhe gjithë domethënë çka ka. Arshi është ai më i larti, domethënë e mbi arsh është veç Allahu subhanahu wa taala. Dhe ajeti parë është domethënë ku Allahu xhelleshanuhu thot inna rabbakumullahu alladhi zoti juaj është Allahu i cili i krijoi 7 qillrat khalaqa as-samawati wal ard fi sitteti e jam, brenda 6 ditëve e pastaj i steva, u lartësua, alel arsh, thumë steva, alel arsh, dhe dhe me thonë Allahu Gjeleshanu, që ndroj mbi arsh. Saj për këtë kërimit të tokës edhe qilve, Allahu Subhanahu wa ta'ala, dhe me thonë edhe është qartë në hadithën, në librat e tefsirit, se ka filluar në ditën e dil, dhe përfundimi ka qenë në ditën e gjuma. Po që ka filluar, dhe me thonë, do thotë diku se javla një punë intenzive, Allahu Gjeleshanu prej krijesave, do me thonë që i ka kriju me duart e tia, do me thonë, shumë heri kemi cek për dim, do me thonë, kujtojnë tash, Ademin a.s. ka kriju me di duart e tia, Gjennetu Adin e ka kriju me di duart e tia, të qerat i ka kriju kun, feje kun, bahu edhe bahu. Mas me nëndi kusht dhe me të vërtet vala punë intenzive, për Allahu Gjeleshanu nuk ka, do me thonë, diçka qilrat apo tokën. Edhe që është të sa interesant, do me thonë, Allahu Gjeleshanu, për sëri në surën Fussilet, shpjegon. Kull, أَإِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادَ ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ Thua ju ti o Muhammed, dhe më thua ju këtire, mushrikve dhe gjitha tjere që bëjnë kufër, pa marë parasish, qoftë i përshujnë Allahu Gjeleshanu, kinëse dhe më thonë me leket që në vajzat e Allahut, apo i përshujnë Allahu Zot tjetër, apo nuk besojnë fare, apo i përshkruajnë djalë Allahu Gjeleshanu, e Allahu Gjeleshanu i thotë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, thua ju, Atire njerëzve, a ju do me thonë, po boni kufër dhe e mohoni atë të cilin e krijoj tokën brenda ditëve dhe i përshkruoni ati shembuj dhe shok, dhe alike Rabbul Alemin, ajo është zoti i gjithësis, pastaj vazhdan Allahu Gjeleshanu. Wa gja'ale fiha rawasia min fauqiha, wa barake fiha, dhe në tokën, dhe me thonë tokën, e krijoj Allahu brenda ditëve, pastaj. Wa gja'ale fiha rawasia min fauqiha, dhe në tokë dhe me thonë ndërtoj kodra të larta, u e bara ke fiha, dhe në atë kodra Allahu Gjeleshanu dha bereqet, dhe me thonë pre kodrave ka shumë bereqet, shumë lojtëzës që i dalin nga kodra, dhe me thonë ardi, shumë argjent, e kështu me radhë, dhe me thonë pre kodrave ka dhe me thonë shumë pasuri. Fiha, wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin. E pastaj, gjithë dhe me thonë riskun, bereqetin e njerëzve, dhe me thonë gjithë shka ju në tokë, Allahu Gjeleshanu i ka kriju mbrenda sa? Mbrenda 4 ditve. Tokën dhe gjithë shka ka në tokë.
liçej, lumej, kodra, detra, e kështu me radh, druj, male, fusha, mbrenda sa, mbrenda 4 ditve, ka kriju Allahu Gjellëshanuhu. Ai dit se si ka kriju, por 4 dit. Qfar janë ato dit? Basë që Allahu Gjellëshanuhu nuk të regon veqorin nga ato dit, miren se ato dit kanë qenë një lojtë të gjata si kurse janë ditët tona. Më thonë, 24 orë. Nuk ka diçka që një ditë sa 50,000 vite, e kështu më radhë jo. Dhe më thonë, ato ditë jonë të gjata një loj, sa ditët që jonë, dhe më thonë, ditët që jetojmë ne, dhe më thonë, mesin e tire. Pastaj, thumë stawa ile semai, wahje duha, jo, wa gjaale fi harawa, thumë stawa ile semai, wahje duhanun fe kale leha, walil ardi, tia tauan au kerha, kale ta etejna ta'in, fe kada hunne seba semavati fi jomit. E pastaj dhe me thonë Allahu Gjeleshanu i qëlloj, me thonë me kryes, qilrat. Dhe qilë ja tërë dhe me thonë ishtë duhan, uajje duhanun, dhe me thonë gjithë tym, mjegull. Edhe i tha qilit edhe tokës, e janë i tek unë me dëshirë apo pa dëshirë. Ata thonë do të vim me dëshirë, jo pa dëshirë. E pastaj Allahu Gjeleshanu the kada hunne, seba semavatin fi jomejn. Dhe i krijoj ato 7 kacil brenda 2 ditve. Nëse e shehti, toka, kjo tokë që është, gjithë shka ka kjo tokë, në krasim me katin e parë të qilit, është si kërse një unaz e vogël me e gjujtë në shkretirë. Toka. E kati parë i qilit, veç kati parë i qilit, mbrendësina e katit, ka 50,000 vite. Prej të kati par, hapsir, deri të kati dit, përsërit 50,000 vite. E kështu, e gjithë to kate qil, mbrenda 2 ditësh, e to ka se është e vogën mbrenda 4 ditësh, që mos mendon dikush, se sikur Allahu Gjeleshanu të kishkriju qilart mbrenda 4 ditësh, dhe tokën mbrenda 2 ditësh, dhe thonë dhe dikush, po, normal, atje ka më shumë punë, se ma e madhe. E Allahu Gjeleshanu dhe në thotë, për mu nuk ka kjo asgjo. Nuk do në thote për mu se sa është madhësia, hapsira e qilrave dhe e tokës e kështu me radhë. Ja, pra toka e vogël, edhe me të vërteti nëse fluturon me aeroplan, disa herë shkon si të poshtë shikon, me të vërtet e shesi, me të vërtet diçka nuk është shumë e madhe, sa duket ti kur ecën me kerë ose me uban, me ezban. Nëse je prej lartë, duket ma e vogël. Me u lartë shumë ma lartë, edhe ma e vogël. Me shku ma lartë, do sa shesë hiq. E dhe me thonë, atë tokë, dhe me shonë qka ka në tokë, Allahu Gjeleshanu e ka krijuar mbrenda, 4 ditëve kurse qilrat i ka kriju Allahu Gjeleshanuhu brenda dhe me thonë 2 ditëve. 7 katë qil i kriju Allahu Gjeleshanuhu dhe me thonë brenda 2 ditëve. Tash të ajeti kuptojmë diçka. Ku Allahu Gjeleshanuhu thot aja Allahu Gjeleshanuhu i kriju qilrat edhe tokën brenda dhe me thonë 6 ditëve e pastaj që ndërojnë bi arsh. Çka do të thotë kjo? Kjo kuptohet se arshi pas ka qenë para krijimit të tokës edhe qilrave. Arshi ka qenë para krijimit të tokës edhe para krijimit të qilrave. Prandaj dhe është me thonë, djetarët kanë di mendime kush është krijesa ma e parë, lapsi, apo arshi për mendimi më i mirë është se arshi është krijesa më e parë që e ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. E pasaj dhe me thonë është lapsi që Allahu Gjeleshanu me thonë e ka kriju. Sa i përket fjales istewa alel arsh, kur bën fjal për lartësimin apo ngritjen e Allahu Gjeleshanu mbi arsh, përherë Allahu Gjeleshanu e ka përdor fjalen ala para arsh, istewa alel arsh. Pra ndaj në gjuhën arabe, kur vin kjo fjal istewa teva ala al arsh, u lartësua dhe qëndroj ala, dhe të thotë mbi arsh, e ka me të vërtet që atë kuptim. Dhe nuk mundet me ndryshu kuptimin, pra ndaj gjithë këto ajete që kanë ardhë, për atë që Allahu Gjeleshanu u lartësua dhe qëndroj mbi arsh, për herë, gjdo herë kanë ardhë, isteva ala al arsh. Ja pra, të ajeti i pare pam, ku Allahu Gjeleshanu u thotë, inna rabbekumullahu ledhi khalakat semawati wal ardha fi sitteti e jamin, thumë steva, ala l'arsh. E pasaj dhe me thonë që ndroj Allahu Gjeleshanuhu mbi arsh. Ki dhe me thonë, thamë dhe me thonë arsh është ajfroni Allahu Gjeleshanuhu.
me çka është i ndërtuar ne nuk e dim, por është faktikisht ai thuj, ai kulmi apo ai pullazi i gjithë krijesës së Allahut subhanahu wa taala. Domethënë çdo gjë, domethënë qoftë edhe kursi, qoftë domethënë edhe ai deti që e ka përmendur domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është i thellë 50,000 vit, domethënë vite i thellë, edhe ai domethënë ndaj arshit është një lloj si ajo unoza e vogël, edhe kursia si ajo unoza e vogël me e gjuhë domethënë në shkretërir. Prandaj ti kur e paramendon domethënë këto këtë gjësi qillrat, kur e paramendon arshin, edhe nuk mundesh faktikisht me paramendu masinë e arshit, prandaj tek Allahu xhaleshanu nuk ke drejt me mendu domethënë që valla sa mund të jetë i madh masia Allahu xhaleshanu, jo, nuk duhet të themi për Allahun xhaleshanu atë që nuk kemi dije, nëse jemi domethënë prej atyre domethënë besimtarëve të devotshëm, inshallah do ta shikojmë Allahun xhaleshanu. Prandaj Allahu xhaleshanu thot edhe për Nuhin alayhis salam, fa idha stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulk. E domethënë kur të kesh hipur ti edhe atë shokët e tu që e me ti ku, ale l'fulk, mbi anijen. Me thonë atër, dhe me thonë, vazhdojnë e jeti që ta madhroni Allahun dhe ta falimderoni Allahun subhanahu wa ta'ala. Po Allahu Gjeleshanu tu ka përmenë, dhe me thonë, edhe për atë kafshë, dhe me thonë që ne, dhe me thonë, që ndrojmë bi shpinat e atire, që dhe me thonë, kali, gomari, devet, e ka përmenë Allahu Gjeleshanu, thotë, li testa u ala dhuhurihi, thumë të thkuru një amëta rabbikum i dhe stavajtum alej. Dhe me thonë, edhe për të hipin për shpinat atyre kafshëve, thonë Allahu Gjeleshanu, të thot edhe kur t'hipnin bi shpinat atyre kafshëve, atër dhe me thonë duhet të falenderoni Allahu Gjeleshanu për atë të mira dhe për atë dhunti që u a ka dhona i. Esharit, dhe gjitha të që në mendimit të esharive, nuk kanë argument qoftë dhe me thonë nga Kurani, po se po nuk kanë, qoftë nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që fjala istawa e ka kuptimin istaula, ku jënë bazu, jënë bazu me një poezi. Dhe me të vërtet, gjithë argumentet të tjere, vetëm kjo poezia. Dhe me thonë edhe kush e ka thonë këtë poezin, nuk dihet, a ka qenë Arab original, apo ka qenë dikush që e kanë, dhe me thonë, e ka mësu gjuhën arabe, dhe me thonë i kanë dhru do fjallja ka fut kot, edhe këto për shembull esharit nuk kanë argument tjetër për vetëm se këtë, edhe që e përdorin logjikën e tyre ndaj qëndrimit të Allahu xhaleshanu mbi arsh. Ku thuhet, kush e ka thonë, kale shair, ka thonë poeti, kush është Allahu ale. Po edhe sikur të shqenë dikush prapë se prapë, para fjalëve të Allahu dhe haditheve të pejgamberit dhe sahabeve, dhe me thonë nuk miret fjala ati asesi. Thot, قد استوى بشر على العراق من غير سيف او دم مهراق دمثون يابر بشر استوى على العراق دمثون يابر بشر كي دمثون كين سكا كان بشر ابن مروان كي كور دمثون اكا تشكا اكا بيزوترو كت عراقون با كور فار شباته ذا جاك ديرديا دمثون اذا فيالا استولا ثون اكا استوى e ka kuptimin istaula. E istaula, çka do të thot? Istaula do të thot është mbizotrim. Dhe ki do të thon Bishri e ka mbizotru Irakun. Thot pa kur far shpate dhe pa kur far gjak derdhje. Ja pra argument që Bishri pasi që e pas ka mbizotru Irakun, edhe Allahu Gjelleshanu, çka? E ka mbizotruar arshin. Por tash, ato ikin gjdo herë e sharit ka diçka, edhe ku ndeshen me diçka që edhe vetë pastaj nuk din çka të dalit. Atëherë, mbasi që Allahu Gjeleshanu e pas ka mbizotruar arshin dhe mbizotrimi asnjëherë nuk vin, para se me pas, çka para mbizotrimit? Luft, mundje, kush dhe del fitimtar. E atëherë mbizotron. Më thonë nëse nuk ka dikush në një vend, ti nuk mund thush se ne dhe me thonë shkum dhe atë vendin e okupum, për s'ka njerëz që ti nuk e luftu me asë kont. E dhe me thonë sikur se ta ketë fjallën dhe e sharit ashtu e marit. Dhe Allahu Gjeleshanu u qka e mbi zotëroj arshin. Nuk thonë që Allahu Gjeleshanu qëndroj mbi arsh, u lartësua dhe qëndroj mbi arsh. Se fjalla i stewa ka me të vërtet shumë kuptime. U lartësua, u ngrit, unë gjithë mbi, të njëjtë këtë e kanë dhe me thonë, gjithë kjo, këto, e kanë këtë kuptim dhe me thonë, që ndrej Allahu subhanahu wa ta'ala mbi arsh. E atërë të thonë, dhe me thonë, pikë së pari,
Këto e kanë kundërshtu, dhe me thonë me këtë loj poezie që nuk dihet, dhe me thonë faktikisht kush e ka thonë këtë loj poezie, edhe dhe me thonë qofë prej atyre dhe me thonë të hujve, dhe me thonë që pasaj e kanë pranu islamin dhe kanë cu diqka, edhe dhe me thonë termet i kanë marrë që nuk pas, dhe me thonë nuk bëjnë fjallë ati, edhe nëse është kjara, për shembull për sëri, dhe me thonë kjo fjalla istawa nuk e ka kuptimin, kjo fjalla istawla, që Allahu Gjeleshanu në Kur'an e ka cek istewa, nuk do në thot istewla. Fjala istewa dhe më thonë që ndroj dhe u lartësu, istewa. E fjala istewla do të thot mbizotrim. E Allahu Gjeleshanu nuk ka pas dhe më thonë para Allahu Gjeleshanu dikush tjetër që e ka pas arshinaj, e pasa e thë Allahu Gjeleshanu dha i këti ta, se u gjo majfor dhe unë e mbizotroj arshin. Kjo dhe më thonë në të gjitha anët, ka dhe më thonë, jo vetëm se prapavia, për ka dhe më thonë gjëra që domethën nuk domethën as pak nuk përputhen me logjikën, domethën as edhe me logjikën e shëndosh. Domethën mundet tive domethën me shumë domethën argumente, por këto kanë thonë, atëherë nëse Allahu xhelleshanuhu ka qëndruar mbi arsh, atëherë domethën aty është domethën qëndrimi dhe lartësimi mbi diçkaje, mund të qëndron vetëm ai i cili ka trup. Cili domethën ka trup. Ne i themi, nëse ju mendoni se ne e përshkruajmë Allahun Gjelleshanu si që e përshkruajmë trupin e njeriut, që është invarur nga shumë pjesë të trupit, qoftë gjaku, qoftë venet, qoftë eshtrat, qoftë mishi, qoftë lëkura, qoftë lokët, e shumë rrath, ne e themi që nuk është ai që qëndron mbi arsh kështu në këtë mënyrë. Por ne i vërtetojmë, i pohojmë dhe i themi të gjitha cilësit e Allahu Gjelleshanu me ato që ai e ka përshkruar veten e ti, dhe ne i përshkruajmë të gjitha cilësit dhe i besojmë të gjitha cilësit e Allahu Gjeleshanu, që Allahu me ato e ka përshkruar vetën e ti, apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithet e tia të vërteta, dhe ne besojmë se që ai Allah, që ai krijus, ai që ndron bi dhe me thonë, bi arshin. E atër, nuk do në thotë, edhe me të vërtet nuk duhet për shembull dikush të gabon dhe të thotë, se Allahu Gjeleshanu, pas ka nevoj për arsh. Për arsie, se arshi ka nevoj për dikon tjetër, për cilën ka nevoj arshi? Për melekët. Dhe melekët e mbajnë arshin e Allahu Gjeleshanu. Sot, jënë katër, dhe me thonë, në dy njohë, deri sa bot, shkatrimi botës jënë katër. E kur shkatrojët botës sa janë ato, tet. Wa jahmilu arshe rabbi ke faukahum, njohë me idhin themanje. Dhe me thonë, arshi ka nevoj me mbajt dikush tjetër. Por, atëherë pse Allahu subhanahu wa ta'ala u lartësua që ndroj dhe hipi mbi arsh, por arsije se kur ka qenë Allahu Gjeleshanu nuk ka pas arsh, por a ka qenë Allahu Gjeleshanu posh, jo, Allahu Gjeleshanu çdo herë ka qenë më i larti dhe në lartësin që nuk mundet ne të paramenën dhe të parafiterën se qëfar lartësia është. Edhe pse dhe më thonë është lartësia më e lartë, por nuk do themi që ka lartësi tjetër dhe më e lartë, Allahu Gjeleshanu është më i larti dhe ati i takon çdo herë e përsira. E atëherë, Allahu Gjeleshanu, pse qëndroj mbi, dhe me thonë, mbi arsh, atë që tjetë më lartë? Jo. E përsia Allahu Gjeleshanu i ka takuar Allahu Gjeleshanu çdo herë dhe pa fillim. Se lartësia apo e përsia, ato dhe me thonë i takojnë Allahu dhe ato nuk kanë fillim. Arsh i ka fillim. Por, qëndrimi Allahu Gjeleshanu mbi arsh, është një qëndrim i veçantë. Dhe me thonë, një qëndrim i veçantë dhe nuk do të thotë që ai qëndrim, dhe me thonë, është i përherëshëm. Çka do të thotë i përherëshëm? Që ai qëndrim, dhe me thonë, ka qenë arshi Allahu Gjeleshanu tamam prej atëherë kur ka qenë Allahu, se Allahu Gjeleshanu nuk ka fillim. Por qëndrimi Allahu Subhanahu wa Ta'ala mbi arsh, dhe me thonë, është një qëndrim, dhe me thonë, një lartësim dhe qëndrim mbi arsh, i veçan, ka një veçanti të vogël. Por nuk do të thotë që Allahu Gjeleshanu mvaret prej arshit, se një ditë edhe arshi, edhe gjithë do të shkatrohen dhe do të ngelë vetë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Këtu është me të vërtet një dietar, por këtu ka thonë diçka që me të vërtet faktikisht nuk ja ka qëlluar. Edhe ai, dhe më thonë është Ebul Muali El Gjuajni, që ka i kanë thonë për shemëll imamul Haramen. Për shemëll ki imamul Haramen ka thonë dhe ka dashta
مس دمثون مس ما يبسو تندري من الله سبحانه وتعالى بيارش هذا كثن أبو المعالي جوين دوش لكن ديو إمام الحرمين ما تفرتت كباس دي بور هذا كي نكت راست أبو نشوم راست دمثون كاتين بري عقيدة أشعاريتة هذا شكا كثن كاتين الله كرنوك كاتين أزجل dhe Allahu është sot ashtu sikur se ka qenë. Dhe thot, krejt fare e ka humbur dhe me thonë atë që ekziston dhe me thonë që qëndron Allahu Gjeleshanu mbi arsh, si që ka cek Allahu Gjeleshanu vetë. Kurse një prej nëzëzëve të tivi ka thonë, orë mësus i onë, ti dhe me thonë mundon të humbi shatë dhe me thonë fjallën arsh, e ashtu por Allahu Gjeleshanu në shumë vende e ka cekur në Kur'an. Edhe mos sikur mos ta kishte cek Allahu Xheleshanu, edhe ne nuk do të dishim për arshin fare asgjë. Por pasi që e ka cek Allahu Xheleshanu arshin dhe e ka cek që pejgamberi sallallahu alejhi dhe e ka cek edhe pejgamberi sallallahu alejhi në hadithe që Allahu Xheleshanu lartësua dhe qëndroi mbi arsh, prej atëherë ne e dim, por nuk e kemi ditë edhe ne më herët. Por e ka thonë Ormsus, ti ja nuk e jeton se çdo kush kur ka nevojë diçka, përsëri domethënë çon kokën lart domethënë kaçilli, edhe dhe më thonë lip ndim nga Allahu Gjeleshanuhu, me zemër dhe me të gjithë emocionet e tia, a i shpreson dhe nga natyrshmëria ti, shpreson dhe se ndima, apo dhe më thonë largimi i brengave, apo dhe më thonë ajo rrugdalja, vjen nga largu. Edhe ki ka thonë me të vërtet, ki të drejt. Ajeti tjetër është dhe më thonë tash gjithë shpjegimin, elhamdullahi bom, por vetëm të cek, ajeti ditë është për këtë, ku Allahu Gjeleshanuhu thotë në surën Yunus, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش دمثون إذا كي نيتي آيات السيكة إيباري دمثون كي يش إديتي كي الله دمثون زوتي يوش الله يتيلي يكريو تشيلر تهذا توكن برين دجاج ديتو e pastaj u lartësua dhe qëndroj mbi arsh كي دمثون إش آيات ديت آيات تريت الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش الله وش آيتيلي إنغريتي تشيلرت se toka dhe qilli kanë qenë më thonë bashkë të ngjitura. Inna samawati wal arda kanata ratqa fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Do të thonë Allahu Xheleshanu thot Allahu është ai i cili e ngriti dhe e dajti qi ndajti qillrat nga toka pa hiç shtyll, nuk ka shtylla. Terona do të thonë thot Allahu Xheleshanu ju e shihni se s'kan shtylla këtë qill, të qilla. As do të thonë ka ti para, ka ti dita, as treti, nuk kanë shtylla që e mbajnë njëra tjetrën. Dhe me të vërtetë një farë dhe me thonë kirjes gjigante që subhan Allah dhe me thonë madhria e gjdo katit të qilit është ma e madhe se katit tjetër dhe me thonë që vion. Ajeti 4 është Ar-Rahmanu alel arshi stewa. Edhe kjo është në surën Taha, kjo ajeti tjetër ishtë në surën Raad, ajeti dit, ki dhe me thonë Ar-Rahmanu alel arshi stewa është ajeti 5 në surën Taha. E shini dhe me thonë në disa Kurane që është do me thonë ja parafërsisht do me thonë e Kurani, se Kurani është vetëm gjuhën arabe, atë tjera që ka jenë nuk jonë Kurani, por atë do me thonë është do me thonë ja parafërsisht e asaj që ka thonë Allahu Gjeleshanu, dhe në këtë loj do me thonë që janë në gjuhën Shqipe, shumë herë për shembull të fjala i stewa në disa, do me thonë spjegime, i ka ndonë faktikisht kuptim tjetër. Normal, nuk duhet ashtu me qenë, për asije se është kjo ndryshim të kuptimit. Kur e ndryshon kuptimin, para se me ndryshu kuptimin, çka bën? E ndryshon edhe fjalën. Edhe kjo në Kur'an është tebdil, i ndryshon fjalët e Allahu Gjeleshanu, nuk lejohet, kjo rëpsisht është ndaluar. Pa marë parasisht, dhe me thonë, edhe qëfar me qenë, dhe me thonë, duhet me thonë hakun, duhet me thonë vërtetin, dhe fjalët e Allahu Gjeleshanu duhet me i marë ashtu, si që i ka cek Allahu Gjeleshanu. Ajeti 5, thumë me steva ala lë arshi ar-Rahman, surë Furkan, ajeti 59, e pastaj qëndroj dhe ulartësua mbi arsh ar-Rahmani, dhe me thonë Allahu, kjo është prej emrave të Allahut. Dhe ajeti i 6 ku Allahu Gjeleshanu thot në surën Sejde, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Allahu është ai i cili krijoi qiellrat edhe tokën brenda 6 ditëve, edhe çka ka në mes tokës edhe domethën edhe në mes domethën atyre çka ka, mes qiellrave edhe mes tokës edhe qiellit, ka diçka por ne domethën nuk i dim gjitha çka janë, ne dim diellin, çka është domethën dim hanën. Dhe me thonë të gjithë to që ka e ka zbukuru Allahu Gjeleshanu, veç qilin e kësaj toke. Këto që ka i shohin jënë, dhe me thonë ato, i jetë gjithë jënë zbukurimet që e ka zbukuru Allahu Gjeleshanu qilin e kësaj dinjoje.
Nuk do thotë se janë gjithë, domethënë qillat janë ashtu në atë mënyrë, por me këto ije domethënë Allahu Xheleshanu e ka zbukuruar domethënë qillin e kësaj bote. Kish domethënë ajeti i 6 dhe ajeti i 7 thotë në surën Hadid ku Allahu Xheleshanu thotë هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش الله وشايتي لي كريتشي الله تتوقع مبرين دا جاش ديتا e pastaj u lartësua dhe qëndroj mbi arsh. Dhe me thonë në të gjithë ajetet, edhe tjera për shembull, nëse gjindën në Kur'an, ceket ku Allah, dhe me thonë, kër ceket fjala istewa, pas asaj vjen fjala ala. Dhe kjo fjala ala, në gjuhën arabe, nuk ka asë një kuptim tjetër, vetëm se mbi. Istewa ala l'arsh. Dhe me thonë, Allah u Gjeleshanu u qëndrua dhe u lartësua mbi arsh, e përfundojmë me përgjegjen e Imam Malikut Allahu e mëshiroft, edhe pse nuk ashtu, kur e kanë pyetur çka është istiwa, çka është domethënë Allahu u lartësua, ka thënë el istiwa ma'lum. I kanë thonë si u ngrit Allahu në qiell dhe qëndron mbi arsh. Imam Maliku ka thonë, domethënë el istiwa ma'lum. Ai kanë thonë si kejf, ka thonë mejhul, si është e panjohur. Panjohur, me vërtetë e panjohur. Si Allahu xhaleshanu u lartësua dhe qëndron mbi arsh. Wal kejf ka thonë mejhul. Wal iman bihi wajib. Të besosh në atë është wajib. E do më zoshëm, nuk ka diçka vullnetare. Valla ti ku i mendimi je, valla unë thëmë që nuk ka lartësu mbi arsh. Oni, ti ki mendimi të tëtë. Ti që ka mendon, valla unë mendoj që s'ka as arsh, as gjo, Allah u ashtë ashtu si ka qenë. Jo, tu dhe me thëmë, iman bi i wajib, wajib e ki, pa tjetër të besash në ato. Wa sual anhu, bida, dhe të vesish për atë si ku qish, si u lartësu, si ajo, si kjo, si mundet me qenë, edhe kjo dhe me thëmë, ka thonë është bidat, ma në fund të ka thonë në gjerën e që këtë për jashtë, gjami se kjo është bidat shi. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.